Përshëndetje gjithëve, mirë se u kthyt me një video të re. Qysh pe shihni, jena me një ambient komplet ndryshe prej herave tjera. Sot jena një ndër vendet që çdo femër nihet e lumtur, çdo moshkull nihet perfekt. Pse? Se si të vjen këtu e merr një parfum, del qytet e nxën një femën. Dhe type kur po të vjen një keq edhe Po nejse, para se m'ja nis asoj temës, du veç pak m'ja marrë dëku. Faleminderit shumë për gjithëve që jeni të mojt këtë kanal gjallë. Për momentin janë një ndër kanalet më të dhesta për mendim temin për youtubera shqiptar. Jena du bo content mrekullueshëm, so për shën dhe so ju pëlqen gjithëve juve, edhe gati kena bu 30.000 subscribe. Do me thonë, na kanë metë edhe një 500-400 që ashtu diçka subscribe për mi bu. Po si të del kjo video, e di sigur që kam bu gati 35.000. Pse si që ato jeni të e bu jo. Edhe mos harroni me bu subscribe, like qitë video, edhe komentoni çfarë video po doni me po të ardhmë. Se për shë që keni dëshira, shkruani në komente çfarë do që video që doni me po. Sot videon që keni po për titullit, po du m'jau nol edhe pak një minut deri në dy ku. Po du pak m'jau prezentu lokalin me do video, me po qa që shtek përmbon Preti Cosmetic Store. Pra, besoj që këtë jeni të dosht me ditë se ku gjendet Preti Cosmetic Store në basë video, se valloj që honë edhe nëse jo edhe me kësha dosht me ditë ku gjendet. Preti Cosmetic Store gjendet në tri lokacione në Prishtinë, ki në Deçan, ki Suharek, ki në Gilan, ki në Ferizaj, o ka dush në Kosovë ki, veç atë dën me gjeti, ku dush i ki. Kena edhe online, mujna do me thonë edhe me porosit online, parfima, që do që sheni do me thonë foqe, mundë me porosit. Sidomos për 8 mars e kishin një mega zbritje që valloj, qyre, nonës nëse si keni ble, se anë veni këtu i bleni nonës, shkën ja qeni që nona jem, a mësu së sa. Po, faleminderit shumë, vazhdojna videon. Pra, që keni po për titullit, besoj që këtë jeni të e prit momentin. Edhe jeni të e po që jena në shesh për momentin, në shesh të Prishtinës. Po më sheni të në këtu kutia me vete, për sheni kitë dyshin që për mojnë dorë. Qa do me thonë këtu, jena konë të Preti Cosmetic Store të Shepot, kena morë këtu kutia. Tri kena të kuqe, tri të zeza, tri për femna, tri për meshkuj. Kena me bu lojën se a dojnë me zgjedh dy erë, a dojnë një mystery box. E qa konë mystery box, mbetet ta shihet nëse zgjedh në njoni për tyne. Kena me thonë, bëne follow Preti Cosmetics, edhe juve pju thëmë, bëne follow Donar Krasniqin, mos pret në ma shumë t'i bujnë edhe që aty 10.000 followers a bile, se 4.000 diçka i këm. Në më më edhe qaty pak. Në YouTube jena për momentin on fire. Falenderit, këtë një falenderim shkon për juve. Jena këthy fuqishëm se asnjëherë më poshtë që keni po edhe vetë. Edhe s'kem që ka vazhdojmë me këtë farë fjalime veç. Falenderit shumë. Djem, a jeni për me lu një lojë? Hajde. Qëre, Mystery Box besoj që e dini çka? Po. Jena dalë me bu një video për YouTube, në bashkëpunim me Preti Cosmetic Store. A jeni të interesuar për dy erë original janë, apo për një Mystery Box? Mystery Box. Hajde. Mos i dy erë si dash, do të qërë që ako mrena. Qërë që ako? Hajde. Hajde, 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 ta, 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 ta. Opa! Që kjo deodorant, që kjo është për ftyrë. Aftershave, edhe kjo për mjekër wax. Mjekër s'pas ka se njohë, tja pas ka nisë më dalë pak, po bëhet. Edhe mos harroni me bu follow Preti Cosmetic Store në Instagram. A kuptum? Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Hajde shimi. Hajde, respekte. A i për me lu një lojë. Okej. A vi dënë një mystery box, a dy euro? Ja, një mystery box. Një mystery box. Që qëtu i kena për meshkuj. Që qëto. Që le ta shkëra kone që as kojës të. Hajde. Kam duket e lehtë. Oh, nice. Kallëzova në kamerë. Këtu i ki për Preti Cosmetic Store. Faleminderit. Kena bashkëpunim me ta. Edhe tani më nësh me bu follow faqen, Preti Cosmetic Store ki si parfima, si të tënat për meshkuj edhe për femna njëjtë. Okej, faleminderit. Faleminderit shumë për teje. Respekte. Faleminderit. Kena bu një lojë, a jeni të interesuar për dy erë? Apo ka një mystery box? Mystery box. Mos i për qift, që kjo për ty, që për meshkuj, edhe që kjo së më lidhën. Edhe që kjo për femna. A mundi mi qilë mrena mi këshyrë? E ka qëllu në i sena i shkur gjë. Shtë më duket po. Ka kishëm qef simpatik. Faleminderit. Që tu janë për meshkuj, që tu për femna, edhe mundësisht follow faqen Preti Cosmetic Store. Faleminderit shumë për juve, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit, çdo të mirë. Faleminderit. Qika, mujna me lu një lojë thjesht? Shpejt, shpejt, një minut punë. A mujna me lu një lojë? Masën e kam mirë. Më falë për pengesën, a mujna me lu një lojë thjesht? Më falë, a mujna me lu një lojë? Na kanë metë edhe së dyja janë për qika. I këshyrëm tash se për një me nuk po nolit as të një qikë. Për një me kanë morë trem njerëzit pe kamerave në qytet. Ale dy herë kërkush s'pi ka morë. Kam dalë në plësën. Apo do ti me lu një lojë? Hajde ba, hajde, hajde. Edhe gjatë kanë morë trem pe kamerës, po hajde be. Bubi, hajde, hajde lujna. Hajde më lujna. Zelo të femë kë kë punë duket. Qika e një, o, mos u do të një Allah ile. A mund me bu një video të shkurt? Qëre? Kena me lu një loj, a vidën 2 euro, a një mystery box? Qëta kutim. Qërë, no, mund është me qelë, me këshyra ke vitu ble në i sen. E nëse Inshallah. s'kom fitu sen? Ta për zëti që orën. Po, kom Në që pas ke fitu? Një deo, një krem edhe një? Një vazelin. E kena bashkëpunë me Preti Cosmetic Store. Mos harron me bu follow. Okej, edhe Faleminderit shumë. Gjithë. Faleminderit shumë. S'ka për Shumë faleminderit. Na ka met veç edhe një. Edhe 2 euro na kanë met, hale kërkush s'na ka marrë 2 euro, do të thonë plus jena për momentin plus jem. E këshyrëm tash kush është fatlumja, jo fatlumja kështu, as fatlumja për pufci, po fatlumja që e ka fatin për me marrë një dhuratë tjetër, një mystery box. Edhe se cilët është musht me diçka se ty be thot nuk ja vlojnë edhe bash asi dëshpërimi total nuk ja vlojmë. Që edhe një na ka met. Ti këshyra po nolet në kush. Tash që kallzum hiç çka ka, se as vetë nas i kena këshyr tybe. Që të funda pe qelën a për veti. Që të mrena ka një deo e Alberto Pacini. E, një vazelin, ka që dhaja krem, vazelinke. Edhe thash vazelin su lexojke. Edhe, sa na pas ka me tjetër. Korrektor ka ke. Dë burës. A për të Preti Cosmetic Store ki të li farë. Hop, qështu e mshelëm. Të këshyrën fatlumja ku met. A bë veç një moment me lu një lojë bashkë? Ha? Na qëtë në Instagram. Jo, në TikTok. Jo, të tash me të shme. A, ne. A ujna me lu një lojë shumë të thjeshtë. Shumë e thjeshtë është. Po s'ki qa me lu, s'është i nëjse, a ko mundësi veç pak më nalë. S'kom lem të shme. Pse? Po një mësën këshushëm. A jeni lodhë? A ujna me lu një lojë shumë të shkurt? Faleminderit. Jo, qëtash. Ujna me lu një lojë shumë shkurt. Pse? Pse? Po, ne. A e lodhë? Ka pak jo? A ujna me lu një lojë shumë të shkurt? Cila loja? A i dënë 2 euro, a një mystery box? A mo kjo për femna, kjo për femna. Po, a një vlla që s'ka lidhje, je që i femnas, nejse, ish femnas të femna, mo s'kam. Pse e do me të, a? Po, jena do me no, e nashe Si dihet nashta të pajtë që kjo bashkon afjat. Do, 2 euro s'pi dënë? Ja, 2 euro po garan, po, cera të që po më vinë. Je mirë, je i kena i këtij tregut. A guxoj me Që qelë? bro, qeli, lere është. Qërë gjakon të? A mo femna si shkën kje? Po, normal. Na fokus nuk i dihet, sot e di dhe durën qesh, që Po thu që si dihet, a? 3, 2, 1. Hajde, hajde. Për që e s'ka këto, a? Jo, më çfarë, veç qelësat. Opa. Që paska? Një deodorant, një agiva, edhe që ke për bukë. Korrektor e ke, ja, korrektor e ke. Se di që unë kjo. Që e femnës, ta e ish femnës. E, pja. Veç po thu që me qëtot pajtuat, a? Hej, për qëtu jena prish. Hasha për qëtu në rejqëm. Janë bërë që trajta vlla që këtë femën. Veç dhurata, janë bërë pare, dhurata, pare. Që me pas këto, Po? me pas 500-she, e 200-she, 300-she, je kisha po vja kisha që osaj dhe i kisha po që merre. Faleminderit, Faleminderit, hajde, shimi. Që me bevidan edhe dhurata jepëm. Shyqyr zotit 2 euro si hupëm, që e kryesurja. Qysh peshen dhe këtë parfimat cilët janë trend, i keni kësajde që shifti bad boyet. Këto si të dilshme që to, mos të nxash një femën që dush ki. Unë për veti që një në zona që të. Qysh ju kallëzova për parfime këto s'kem qa folëm se ketë janë top. Faleminderit shumë që e këshyrë deri në fund. Mos harroni me bu like, subscribe edhe share. Komentoni poshtë çfarë video doni me po radhës edhe mos harroni me bu follow në Instagram Donar Krasniqi. Lokalin e pot, shpresoj që ju ka pëlqy. Shihemi videon e radhës. Peace out.